Nga fillimi i muajit shtator në portin e Durrësit nuk ka asnjë traget që udhëton drejt Anconës. Kjo pasi kompania përkatëse ka pezulluar lëndrimet për një periudhë një mujore. Përfaqësuesit e saj janë shprehur se nuk ka asnjë pezullim linje pasi trageti do të punojë një herë në javë. Por kompanitë e transportit që operojnë në Durrës pohojnë të kundërtën. Në kompania Dreferis kemi marrë të njoftim në fillim të këtij muaji. Në fakt është e vështirë për ne, sepse normalisht kostot në një farë mënyrë artificiale na rriten, dhe normalisht ka një kosto për ne, por që shpresojmë dhe kemi njoftime që së shpejti kompania po punon për të futur përsëri në këtë linjë tragetin, dhe shpresojmë që ndoshta në mos këtë javë, në javës tjetër të rifutet përsëri për të filluar udhëtimet për Ancona. Ky vendim çon rritjen e kostove të transportit të mallrave, pasi të gjithë kamionët do duhet të kalojnë nga porti i Barit. Realisht është një kosto e madhe, pra sepse kemi 500 km më shumë që shtohen nga Bari deri në portin e Anconës, pra për këtë pjesë të cilën të segment që mungon tragedi. Reagime ka, se në fakt jemi në një periudhë ku konkurenca është shumë e zjartë, ka shumë kompani të cilat, do të thon, jo vetëm shqiptarë, por edhe të huaj që punojnë në Shqipëri, që kanë dhe për fat të keq tonin kosto dhe më të ulta se tonët. Masat e marra për parandalimin e përhapjes së infeksionit kanë dhurur numrin e udhëtarëve nga Italia drejt vendit tonë dhe anasjelltas, duke krijuar këtë situatë të paprecedentë.